Universiteti Fanuli Korçës nuk ka akoma një përqindje lidhur me vaksinimin e studentëve. Rektori I këtij universiteti, profesor doktor Dimitri Bello, ka bërë me dije se nga ana e rektoratit, në bashkëpunim me njësim vendore të kujdesit shëndetësor, po punohet për të pasur numrin e saktë të studentëve të vaksinuar. Të dhënat që kemi deri tani nuk janë të sakta. Në këtë moment po punohet nga stafi nëpërmjet ID-ve të studentëve për të lidhur me qendrën shëndetësore. Për të pasur numrin e saktë të vaksinuarve dhe sa prej tyre duhet të vaksinohen në qendrën që do hapet në fakultet, pranë fakultetit të mësuesisë, javës që vjen, javë që duhet ishte javë mësim dhe nga me vendim të ministrisë është shtyrë, për të bërë të mundur vaksinimin e të gjithë studentëve natyrisht sipas dëshirës. Universiteti Korçës gjithnjë sipas rektorit është përgatitur për të dhënë mësim në auditor, por edhe online. Ne do të shikojmë të gjitha mundësitë, por do veprojmë sipas udhëzimeve që ka nga Ministria e Shëndetësisë, që studentët që nuk pranojnë të vaksinohen ose kanë probleme të ndryshme për të mos u vaksinuar, probleme shëndetësore, duhet të paraqiten me teste përkatëse për të hyrë në auditore. Në qoftë se do ketë mundësi në ato raste kur mundet, do ketë edhe pjesë online me pjesën që nuk mund, në qoftë se ky numër është i madh kuptohet. Nëse është me studentë të veçantë, nëpërmjet konsultimeve të veçanta, nëpërmjet dhënjes së literaturës, do shikojnë të gjitha mundësitë që të jemi në ndihmë të studentëve. Ne kemi qenë gati në dy variantet edhe online edhe kështu sepse nuk ishte vendosur paraprakisht se si do veprohej. Dhe natyrisht që varianti I online do ngelet gjatë gjithë kohës në për universitetet, në gjithë universitetet e botës do shihet si alternativa e mundshme edhe mësimin në platformë. Universiteti Korçës ka bërë gati edhe qendrën e vaksinimit tek fakulteti I mësuesisë. Burime zyrtare bëjnë me dije se në Universitetin e Korçës studiojnë rreth 3500 studentë.